Ke thënë asaj, ti fjalorin e Gretës e ke komplet mendje dashur, po tjetër që nuk e thua, a kuptove? Po unë më e sinqert, më gënjeshtari e moj vajza më e gënjeshtari, edukat, çfarë edukate ke kallzu këtu mrena, çfarë edukate, edukat që ke shku i ke çu gjana Rogertit, që ke prek Rogertit me dorë, çfarë edukate ke kallzu këtu mrena, çfarë edukate, po çfarë edukate, zero edukate ke kallzu këtu mrena, kuptove, falsitet, I ke thënë Bushit si ke kërku falje vazhdo flet aty sikurse s'u bë asgjë. Je pa fytyrë, e dashur ti dhe ajo të dyja të pa fytyra jeni. Erdhe dhe më the mu. Unë e mendoj me të vërtetë që ti mund të jesh në finale, kurse ti erdhe dhe më the mu. Unë dua që Brikena të shkojë në finale dhe shkove dhe trofimi se kam qenë komplet ironik, ironike, po ti ti je pa fytyrë, ti je pa fytyrë. Vazhdo kapu me gjanat e misit mi atë jashtë, vazhdo ti një femre, je yll mendja fyll, vazhdo se ti, gjëra që ti, ofendime që ti ka bërë Rogerti, vazhdon ti ja bën një femre e dashur. Kështu që vazhdo me paftyrësinë tane, me fol me Juelën kur nuk i ke kur nuk i ke kërku akoma falje për gjërat që ja ke thënë, a kupton? Jo, i ke kërkuar në prime, sepse ti fjalë, ti faljen e kërkon në prime, nuk ja kërkon direkt asaj. Ajo ka thënë s'ma ka kërku kur faljen, kërkoja faljen asaj. Por nuk kam nuk kam nerva me marr me ty, për sa kohë Me mu nuk ta qet me u mirë, jo që s'ke nerva, nuk ta qet me u mirë me mu. Hajde tash, vazhdo debatin tënd të paftyrë. Vazhdo, vazhdo debatin e juj të paftyrë. Ju dyja jeni komplet të paftyra, jeni komplet të paftyrë. Ofendime që kjo duhet me kërkoj falje. Ja kam thënë disa herë. Kam qef tek tek. Po si ke dëgju ti, është gjë tjetër. Mos merak se kujdesem unë për syzet. Çfarë do me bë, do me bërë fytyrë mos Kur të vi unë përballë, kur të vi unë përballë, mos thuj po ikë të bëj xhiro me biçikletë, po rri aty dhe do gjej gjithë pyetjet. Se ka qenë mali prezent që u çove dhe ikë. Se kjo i ti Brikena të mirë. Ha, do me tregu se ikë ti, do me tregu se ikë ti, se s'ta mban me Kur ulet dikush përballë teje, ti numëro 1 2 3 4 gjërat, mos u ço me ik, po qëndro aty. Dhe është mali prezent, ka qenë në living, i kam shku Mateos, i kam thënë, kam dash me bë dhe pyetje të tjera dhe kam çu dhe ka ik. Brikena me mua nuk funksionon kjo. Sa të ndroj pak veshje, kthehem se do të dalin dy klipe me dy veshje ndryshme. Erdha. Hajde, dhe tele hajde të një them nësi e yll me ndja fyll. Erdha, sa të ndrohem, erdha. Nuk e mbroj stilin në Briken se ti direkt e manipulon. Unë po them ju të dyja, pse s'ja thoni njëra tjetrës? Pse s'ja keni thënë njëra tjetrës përpara? Problem jemi. Po edhe një herë po them. Njëra tjetrës. Unë po them këtë gjën, që ju të dyja, pse s'ja keni thënë përpara njëra tjetrës këtë gjën, po ja thoni tani. Ça ndodhi, ndodhi ndonjë gjë? Ku jeni? S'po mbroj askënd, askënd. Edhe unë me pas diçka më mirë, ja kisha thënë. Njëra tjetrën, unë nuk e di pse pse e bëjnë domethënë sikur duhen gjatë ditës. Kot për falso me kot. U, po jo, aman. Po e ka da venin shpërtim lumi o vlla, për kena jashtë. E ka da venin ai, e din ai. Unë një herë që marr një qëndrim me një person, nuk i lë. Po flas me Edisën, s'po flas me ty moj. Jo. Kush je ti me i thënë i them me pusho rri urt. Sepse i gjë është kemi natë me ty, me këte për shumë siç zi, me këte i gjë është rri me ty, po s'bi dakord me gjithçka që bën ti. Janë komplet Nuk është ato se kanë pas ndonjë shoqëri të madhe. Aty bëjnë debat dhe s'i kanë kërku akoma falje njëra tjetrën për fjalë që ja kanë thënë. Jeni paftyrësia në dy persona, të cilat e keni bërë lojën e njëjtë, e keni bërë lojën e njëjtë, Unë i kam thënë gjitha Selini që ti përbën tani për argument debatit Doni me na tregu këtu vërtetësi, s'keni vërtetësi fare. Ti flet për Juelën, për ofendime që ajo ka bërë Juelës, kur kam mbajtur qëndrim me Selinin. Unë gjithmonë kundra Selinit, që kur ajo është ndarë Po dje moj, dje Rogerti tha pse po e mbron Selinin, moj dje ta tha Rogerti, urtaku jo ta tha pse po e mbron Selinin, kur ta ka thënë qa një zez ka thënë, apo qa ka qyre, qyre, Po ju të dyjave, po ju të dyjave. Po jena prish, po s'jena ma bashkë. Po s'jena bashkë, më. Po s'jena ma bashkë, jena prish. Po s'intereson më urtaku im. Po s'jena prish, më. As kjo s'intereson mu. Njeri i dashur, në momentin që ky nuk e man të njëjtën gjatësi vale, mu nuk më intereson. Kaq, kaq. Jo, jo, unë jam 7G. S'ka dal akoma. 7G, Akoma s'ka dal. Qa nevojë ke?